E përgatitur dhe trajnuar se t'i dalë në ndihmë të gjithë qytetarëve të saj. Zonja Presidente e Republikës Kosovës, trupat e Forcës Sigurisë Kosovës, Policisë Kosovës dhe Agencionin për Menaxhimin e Emergjencave janë të rreshtuara dhe të gatshme për paradë, raporton General Lejtnant Kadri Kastrati. General, parada le të fillon. Si urdhon Zonja Presidente. Parakalojnë kadet e qendrës për studime. Një special për zgjedhjen e situatave të cilat nuk mund përballen nga njësi dhe tjera të policisë Kosovës. Është njësi e specializuar e ndërhyrëse. United States, I would like to congratulate the citizen of Kosovo on the birth of the fifth anniversary.